Peshëngritësja shqiptare Evangjeli Veli shkëlqeu në kampionatin evropian me 2 medalje të arta në peshën deri në 55 kg. Pas triumfit në stilin e shkëputjes me 95 kg, ku siguroi medaljen e artë, teksa i realizoi me sukses të 3 provat, Veli zuri vendin e dytë në stilin e shkëputjes vetëm për shkak të peshës trupore më të madhe, pasi ngriti 113 kg aq sa vendi i parë. Edhe në këtë stil, Veli i kaloi me sukses të 3 provat. Kështu, në dy garësh me 208 kg, Veli siguroi edhe një tjetër medalje të artë, duke bërë ligjin dhe varur në qafë 3 medalje, 2 ari dhe 1 argjendi. Shtangisja shqiptare u mbështet nga shikues të shumtë, ndërkohë që menjëherë pas këtij suksesi, kryeministri Rama, ministri Akushi dhe kryebashkiaku i Tiranës, Veliaj, uruan kampionen shqiptare. Evropiani i peshngritjes zhvillohet në Tiranë dhe marrin pjesë 13 shtangisë shqiptare, teksa priten edhe medalje të tjera.